ndetje edhe njëherë Leonora, ju falenderojshëm që keni pranuar me qenë pjesë e emisionit MUZ. Përshëndetje juve, ishte kënaqësi. Para se me fillu me temat që i kam përgjellur për sot, kisha pas qef që me na u prezantu se me çka mirret Leonora në jetën e përditshme. Pra, përshëndetje për të gjithë dëgjuesit. Unë jam Leonora, jam 35 vjeçare nga Prishtina, punoj si këshilltare për ushqim të shëndetshëm, promovoj jetën edhe stilin e jetës së shëndetshëm dhe jetës aktive. Me që sot interesimi është shumë i madh i njerëzve, më gjatë më shëndetshëm, kështu që dhe këto janë disa prej aktiviteteve të mia kryesore mrenda ditës. Çka ju pëlqen te ky profesion? Unë e fillimisht kom qenë mbi peshë vetë, kom pas nevoj me bo rezultatin tim personal, kom hum 9 kg për 2 muaj, kom pas dëshirë me qenë një verzion më i mirë i vetvetes dhe si rezultat kom fillu me postu në rrjetet sociale dhe automatikisht kanë gjallë interesim shumë të madhë. Unë e njëtën ku kom qenë për para kom punu si motor medicionale dhe kom qenë gjithmonë apasionu me mjë ndihmu njerëzve edhe normal kjo mu ka gjindë dhe kom fillu me ndoj idea dhe thjesht jetën teme, stilin e jetës teme dhe rrugës jam bashkan gjitë në kompaninë më të madhe nutricionistike në botë e cila veç është lider në gjithë botën për shtesat të ushqimore thjesht për mes produkteve kjo kom ndihmu edhe njerëzve me bo rezultate me trupin që faktikisht tash sa vite edhe kemi një bazë shumë të madhe të një komunitetit që jetojmë shëndetshëm edhe aktivisht. Çfarë duhet të kemi parasysh kur flasim për intolerancën ushqimore dhe pse sot është kaq shumë e debatuar? Kjo është diçka rrethisht e re në vendin tonë. Unë nuk kisha pas dëshirë thjesht me u përgjigjen këtë pyetje se kjo i përket profesionistëve të cilët janë doktor edhe po kisha dashur veç mos me generalizu sepse të gjithë na kemi intoleranca të moderume deri në një moment kur nuk i përpengojnë organizmit, a nëse flasim tamam për intolerancë totale, atëherë flasim për ushqimet e caktuara të cilat na bojnë alergji edhe duhet me i përjashtu automatikisht nga ushqimi, e ato janë raste shumë të rralla, mirë po tash njerëz po mendojnë që intolerancë ushqimore është na dalin si me thonë 80% artikujve ushqimore dhe tash njerëzit janë bërë konfuzë dhe nuk e dinë se çka duhet me hangër edhe mendojnë që tash të gjitha ata artikuj duhet me i përjashtu. Unë mendoj që secili prej neve duhet me u bazu vetëm në shkencë edhe me u konsultu me profesionistë sa i përket intolerancës edhe asnjëse mos me marr këshilla pe njerëzve që janë amatorë sepse kemi të bëjmë me shëndetin. Në ditët e sotme sa janë të interesuar njerëzit që me marr këshilla rreth ushqimit? Fatmirësisht janë shumë të interesum për shkak që është rritë cilësia dhe kualiteti jetës edhe njerëz sot po dëshirojnë me jetu më gjatë me më pak probleme shëndetësore, sot femrat janë më fit se kur mas lindjes, sot mashkujt edhe në moshën 40, 50, 60 vjeqare po miren me aktivitet fizik, po shkojnë në palestër që është një shajnë shumë e mirë, po nisë një kulturë e re në vendin tonë, kështu që interesimi është shumë i madhë, vetëm na duhet profesionalisht me ndoat e gjitha informacionet edhe thjesht me udhëheq me rezultate, me udhëheq me shajnë, në bujtë mirë edhe me qenë inspirem edhe për pjesën tjetër të cilët do të nga bashkan gjitë në të ardhmen. Po të si e fillon ditën, brenda, si u shesh brenda 24 orëve? Unë fillimisht i kam 2 fëmijë edhe ushqimin e kom prioritet në shtëpi, kështu që ditën e nisi me një protein shake për shkak që ma kursen kohën edhe ma një mëngjes mrena gjysë orës parë që zgjohem. Në atë shake i kom 114 materi ushqyse, kështu që me njëherë filloj me e përgatit të drekën dhe me lonë gati për fëmijët. Automatikisht, dhe më thonë, mas drekës i kemi me shujta që jam femë që asë njëherë nuk mungoj në shtëpi edhe në mramje mundemi me marë ndonje me shujtë të shëndeshme apo edhe ndonjë shujtë të vogël të shëndeshme. Pra, kryesisht e kemi një ushqim të shëndeshme në shtëpi me 3 shujta kryesore dhe me 2 mes shujta. Pashë kemi dëgjuar mitin që pas orës 18 nuk është e preferueshme që me ngrënë ushqim. Sa është e sa kjo gjë?
Shumë mirë e këtë tonë edhe vetë, kjo është një mit edhe nuk është fakt, për atë arsye se cili njeri duhet me personalizu planin në bazë kur i ka aktivitetet e veta, sepse dikush ushtron në orat 18 në mbrëmje edhe gjithsesi duhet me marrë ushqim mas ushtrimeve për rigjenerim, kështu që plan programi duhet me qeni personalizume, jo të generalizume. Shumica njerëzve nuk kanë aktivitetet në mbrëmje, kështu që duhet me marrë ushqime me më pak kalori normal, po jo të mos konsumohet asnjëse, sepse na nëse veç jemi gjatë ditës në punë, kemi qasë në ushqim jo të mirë, nëse edhe në mbrëmje në shtëpi nuk e marrim ushqimin kvalitet, atëherë vetëm mbesim mangu në materi ushqyese. Për një trup vital, sa shujta duhet që ti marrim në ditë? 3 shujta kryesore edhe 2 mes shujta që munden me qenë pëm njona prej mes shujtave dhe mes shujta tjetër arore, familje së arës, diçka, ara, leti, badem, diçka të ngjashme, për ndryshe 3 shujta apo 3 shujta të vogla dhe cilësore, sepse munden me qenë 3 shujta jo të shëndechme dhe ato si rezultat në bojnë me shtu pesh. Tani që jemi në muajin e Ramazanit, a është e preferueshme agjerimi? Çka i shkakton trupin? Normalisht që agjerimi ka benefitet e veta shëndetësore duke rigjeneru organizmin edhe duke e detoksifiku organizmin, mirë po kjo ndodh vetëm nëse na ushqehemi në mënyrë të shëndetshme. Sepse nëse nuk ushqehemi shëndetshme, atëherë kemi me bu kundër efekt, e dini edhe vetë, ka shumë njerëz që thonë unë në Ramazan agjeroj, po shtoj pesh, kjo vjen si rezultati i ushqimeve shumë kalorike të ndryshme, të cilat janë absolutisht të panevojshme për organizmin e trupit, mundet mi djegë edhe ato i deponon në masë diamore. Po desha të pyes për gratë shtatzona, pasi që e përfundojnë shtatzanin, a është e preferueshme që me njëherë të fillojnë me dieta, apo jo? Fillimisht, krejt shtatzania duhet me qenë në dietë, sepse kemi këtë kuptu këtë fjallën dietë. Dietë do të thotë ushqyshmëri e kontrollume edhe e shëndetshme. Shtatzania nëse është e faktikisht me ushqim të shëndetshme, e për cilën nuk kome shtu femra shumë kilogram, edhe si rezultat mundet me njëherë me fillu me një regjim, normal, po mendoj, se vetë fakti që fëmija mo nuk është fryti mranda trupit të femnës, femna djeg më pak kalori edhe në momentin që fillon, ajo vetë veti ju fillon edhe me hump pesh. Një non gjithonse i djeg vetëm 500 kalori më tepër se një non normal, i cila nuk e ka fëmin në gji, kështu që nuk duhet me i këput krejtësisht kalori, duhet me u mundu me prapë, thëm, një plan program të moderum, për shkak se cili trup është projekt në veti, s'mundemi me i generalizu, po gjithsesi femra shtatzone, posaçërisht ato që kanë peshë të tepër trupore, duhet me hyrë në regjim, sepse ajo është më mirë edhe për trupin e femrës, po edhe për vetë beban. A është preferueshme për që secili prej nesh ta ketë një dietë ushqimore ose një konsult? Gjithsesi, se cili person duhet me pas një regjim të cilin e mbajmë, nuk po thëmë gjithë jetën me hangër vetëm shëndetshëm dhe asë një herë mos me shiu ushqime të shëndetshme, po të pak të 80% të kohës të hajmë të shëndetshëm, edhe 20% nëse kemi mi plëcu disa dëshira, nuk ka kur farë problemi, po në mënyrë që të jemi në një farë forme të vitale dhe të shëndetshëm, na duhet i përmbahemi ushqimeve të shëndetshme. Sa është i preferueshëm përdorimi i suplementeve? Duke pas parasysh që 93% e njerëzve në Europë nuk e përmbushin normën normale të vitaminës D, suplementet janë mëse të nevojshme. 63% e njerëzve në Europë nuk marrin mjaftueshëm magnez dhe 61% e njerëzve nuk marrin vitamin A dhe kalium, të cilat janë bazë e shëndetit dhe vitalitetit, atëherë vinë në shtrejë shtesat ushqimore. E dini që ushqimi transportohet, nuk më rinë ndoshta të gjitha materjet ushqyese me i pru deri në tryezën tonë, edhe normalisht gjithmonë është e para natyra, po nëse nuk mundemi me i marrë prej ushqimit, atëherë duhet me ndihmu trupit në mënyrë që mos me e çu trupin deri te problemi tjetër shëndetësor. Je ti sa ma e shëndashme për shoqrinë, cila kishte me qenë? Cila kishte me qenë këshilla jote për shikuesit që të ushqehen sa më shëndetshëm? Këshilla ime është që të mundohen me hangër ushqime të cilat i ka falë natyra për me ushqy trupin, edhe gjana të cilat na i kemi në përditshmërinë dhe i kemi pas gjithmonë në kuzhinat tona,
të largohen sa më shumë ushqimeve të shpejta, ushqimeve kalorike, pijeve të gazume, gjanave të ëmbla, sepse sot kemi shumë pak aktivitet fizike dhe nuk mundemi me i djeg ato kalori, si rezultat shtojmë peshë, si rezultat i shtimit të peshës, tërhiqim shumë probleme të tjera shëndetësore, të cilat na çojnë në një jetë të vështirë me probleme shëndetësore. Edhe e përmendët pak më herët këshillimin kur jemi të këshilla për të gjithë ndëgjuesit, të cilët janë duke na ndëgjuar këto momente, ata mund me ardhë te unë në zyre dhe me bo një konsult falas, të cilët janë faktikisht duke e ndëgju këtë emisione dhe numrin mund të amarin të ju, juve që keni numrin tim të telefonit, kështu që lirisht mund të lajmrohen dhe të vinë për një konsult gratis të gjithë ndëgjusit të cilët janë duke na ndëgju këto momente.